Qa po thoni jo? A? Po e di që të thoj, po në spilezoj që të komete. Njoni dikush po të të vela. Qa vela? I thash njoni për të të katër e ma të rëmë të se ku është se di. Adrioni, fanderës. A? Unë për me nëjë që te. Ku jam brata? E dhe unë e më jam të te. Po dhe? Kina më bishtin vend nuk i nëzën. Unë e jo, s'ka shansë. Unë e ishtë tipe of Azra. Tre lule njerës. Edhe dy. Tri lule. Në jaftë të në Azras. Tri lule, ku shka më si? E di, më mdokët Azra që nuk re të roj. Nuk e di pse, a mos diqish... Po ti si të drejt që ti kimërë nuk është e vetën? Po unë i kam, po... Drejona, fa në tjerës. Po që vëti tash, shumë e bom. Edhe gjy lule, ha? Diktohet e si jaj ti që rejt tash. Bravo. Unë e trotë të tre jare kanë shujt Azra. Unë tjerës, Drejona, shumëni për di, një lule, di lule, për di. Po për... Hajde herë dy njerës. Me lullë të jo. E hajret, be, më ledhen pak doreza se janë 4 dit kina për lehen e moda. A ki ma ardhë lat? Ku? Adriana, fanderë. Më thuje. E moda. Thuje, po në ta paloj të ne. E ti se ka pjalli shumë, sa ne. Për ato në hala. Ta me lulli për mu është i a folë. Këta dopë që... Filoja e madhe për shaka. Ha? Filoja e madhe. Jehoni, ja më së të shrimë osë ja. A dhe 4 ditë ka. Ne e mëj. E pëllu edhe që tërë edhe I'm going. Pjatër pyqe. Prejtë betë të dhe. Qa përkën pejtë beti sënë të? Së unë dalë të ne. Së unë të mua. Dhe mira, je këto ajo. Gjusë dhe më bëjtë. Dhe e vejtë është të fletë. Jo, nuk fletë. Pa, marë hupëm. Unë rri regullisht tërin 3, tërin 4, ora 9 qona. Mashallah. Po valoj, pin 9 hin live, tërin 3, tërin 4. Pisto te patëm. Po dhe? Njerës te ili që langri ishte pas më hi. Jo. Po në ndashkën edhe, aso, ma kinuk. A më vesh një jam të utovë që të rezet e telefonit kanë me nëjë barakin në fëtirë. A marrë dhe. Për ing lightit, kena mu visadure. E të kaldoj se shpesh që të më dhemë të një herë, di që të më. Kuj di pëse? Pi telefonit, babaki, pi rezet e telefonit. Ble Samsung, ko ma pak. A Samsung? Ne e ma. Asë ta kështë të thonë. Amo, S-A-ve atë ka ma të vogërë Samsungje. Ja, ves nuk i shku, valla, ma se na i morën lojnë që shtonë. Vesh një lojtë, a morën me dhe shkonë. Ani, hajtë. Vesh t'ja u qëmë zhivën. E gja, falim derit, mu se kina betikon, se po kom qatë më shkullera më fejtë. Mirë, po du me këshira po mu e di shka me porësin fashionova, që dy detë jom të munu me porësis për mbarë. Qe? Ha? Pse? Nuk di, nuk funksionon. Mos me se bashkë të shkëve të që mri për të nga. Erol nuk punon heq? Une për porositi nuk për ma pranon as njësën pagesës. Heq? Adriana, fanderes. As PayPal, as e me kredit kard David, tu eja kardën e bankës tonë. We lost fashion nova. Kujna? Vesës.
Po i kam të kartica, që që prasta janë? Ote? Një di janë bloku me di me janë. Macedonisë e dija, kur s'kom po a njeri të majtë kartë bankës. Pasha këtë, po këtë parët ndori, ka na përgjeje pa pakuleta. A një porosit belesh ka janë onën. Nuk në ke pasit, belesh, po dhe me O, a dësa me zbrit dhe 40% ki. Shumë janë. Për verën e këm kaluta, në s'ka me bleba kur gjahet. Dhe pa shqipe. Kom beda rogë për kartë, s'ki fajt, një njërës gjashtë të pik në duon. Shqipi, shqipi, thank you. Në punoj me shme kesh, në po vola. Gjashtë të pik, gjashtë të pik. E, su shumë gjashtë. E, di, që ajo është. Shka po thomë. Së po zemë. Të të pasë. Kome saj. Skuza ke nëm t'jo skrito. Para me do më pazar me shku me blen me kartë. Po që ta? Para me no. Salute. Hajde njerës. Ljojte. Kom ma shnella for ran. Barëm kumë në shajsë, vës të anë mund pam pam. O dhe e venë, që shtonë ku s'po folë, valla, besa s'ka qef. Po shatë foli për vetëni, unë s'po di shatë foli. Besa më shkrujti në privata, pësë s'po folë, ka që ki dhe e venë, më s'më shtenë mo. Jo, unë s'po di shatë foli. O, dhe e venë, vesh më të venë. Po jo be, di se që shtonë foli. Ku për dhe dhe e venë, ku t'kom rajtën e ty në e sa? O... Ti më duke të kur flanë, më duke të rrenë. Baba që toj a qëllove doj a vejlë. E qëllove. Kjede be kush po folë, pash Allahin. Kush lukë. E dhe kur flanë, e knaqë ty. Për bule i nore. O jazra, më s'kine të qira ti. A do një me diti qka? E late, i në kun... Shushushushushushush, kalzon një qa po do me folë. O ngojëm be, në diskotek, në duplex e në kon. E lat bre, edhe unë e kërë shkëm se më ka shpër të guma, edhe në shku me taksi, në dash më këtë me taksi, e lat e bile më kërën ka dash më ma o. Më shku në shkërë. A, po së koni e më rënë të kërën. A, gjënë të më. Ja, undë? Kërë është kërë? E por se... Me rëndësi e ke menu gjënë të me një po. E dhe unë Jo, jo, këshirë u konë qështu u konë puna. Këta kënë të dhja dy femna, okej? Edhe por se gjemë të ngullë që non-stop. Edhe në tonë ka parkingët, ka taksistët, ka posë shumë gjemë. Plus me kera e disë ngullësën.